Partia që udhëheqet me ekzekutivin ka paralajmëruar nisjen e një dialogu të brendshëm me listën serbe. Megjithse nuk ka dhënë një datë se kur mund të ndodhë, shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, ka thënë se është i nevojshëm dialogu i brendshëm me qytetarët e komunitetit serb në Kosovë. Pa e pasur një diskutim mirëfilli, të brendshëm, ashtu si që ka deklaruar dhe kryeministri i vendit, një dialog të brendshëm me komunitetin serb, me çështjet të cilat i përkasin atyre në Kosovën, si Republikë e pavarur, për të gjithë qytetarët njëjtë pa dallim, nuk mund të flasim për çështjet të cilat kanë synim obstruksionin e shtetit të Kosovës dhe funksionimin e mirëfill të vendit. Në lidhje me temën e asociacionit, Kusari Lila ka thënë se kjo parti do të rezistoj, nëse insistimi për themelimin e ti është për të forcuar një mekanizëm të servis në Kosovë. Nëse ideja për themelimin e asociacionit dhe insistimi për themelimin asociacionit është për të krijuar dhe forcuar një mekanizëm të Serbisë për funksionim në Kosovë, atë natyrisht që do të rezistojmë ashtu siç është rezistuar deri më tani. Për arsye se nuk po krijohen argumentet kredibile për përmirësimin e jetës së qytetarëve apo komunitetit serb në Kosovë, por për krijimin e mekanizmave të ndikimit të Serbisë në Kosovë. Kusari Lila e ka cilësuar të suksesshëm sesionin pranveror të Kuvendit të Kosovës, ku janë votuar 87 ligje dhe 17 marrëveshje ndërkombëtare. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes tha se Kuvendi ka thyer rekordet që nga shpallja e pavarësisë.